Krejt Pekini në Kosovë. Amo ka pak. Pare kështu. Po, pare. Dhe kongën Emine, Emine. Emine, Emine, aman Emine, Emine, aman Emine. Aman Emine. Edhe një shqiptari pe knon do këtë. Oh. Inshallah, inshallah. Dhe juve faleminderit. Që janë se të shkria Voton, voton Albin Kurtin. Shik, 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 shik. Oh. Voton Albin Kurtin. Shëndetje. Ju jeni? Emine Gashi. Emine Gashi. Po. Qysh je zonja Emine? Mirë, mirë. Po ku ka ma mirë të hangra kolloren midis Po. Prishtinës. Po vallahi. Emine, me çka mirësh? Valla, unë jetoj në Gjermani. Shik, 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 erdhe në Kosovë tash për Po, pushim, a? Erdha për pushim. Po se kanë ndra bileta në lirim. Po, po, biletat janë lirim. Ë, çka ke pru prej Gjermanisë? Valla, kur gja. Serioz, as Krejt motra, Pekin, as krejt Pekini në Kosovë. Amo ka pak. Pare kështu. Po, pare. Pak Me çka mirësh Gjermani? Valla, unë jo, nuk muj se jam pak si pa qefe. Okej, okay, merr penzi. Po, Normale, po vallai po. pas keni penzi të majshme. Po, Masi mirë. po akullore. Ngam. Uh, po du më ta boni pyetje. Ki reja, ki ki të martu? Kam rejen, kam një qikë edhe një djalë pa martu. Qysh është raporti yt mes vjerës, mes teje edhe uh, rejës? Mirë, shumë mirë, krejt. mirë. Seriozisht? Po, mirë, Se po shka nuk jeton s'ponina me në këtë, mua. eh, Nuk këtë- jeton me mua. E vjer, me vjerën tane, që shokon? A vjera nuk o pas mirë, vëlla. Seriozisht? Po tybe, He? shumë e mirë o kanë. Shumë grua e mirë o kanë. Na ka nimu për fëmin, na ka nimu për punë. E ti Ma- s'keni më vjerë e rejës tane? Jo, po ajo jeton veç, kur të ka nevojë nimoj, kur s'ka nevojë. A të thirë, më thënë, hajde nanë se kum qitë pite. A jo, pite nuk qetë se o italiane. Oh, pa jo të pizza, bilet. Po, pizza, po. A të thirë ma unë pizza? a? Po, thirë. Po, Seriozisht? po, mirë, mirë. Bravo. Mirë, mirë. A je e kënaqur që djali e ka marrë nusën italiane? Po, ka dashtë e ka marrë. Po, ti si non, a ke pas që... A e ke vesh me 2000 lek? Jo. Se? Jo. Jo, s'e Që kam. motrat mi kallë, mo. Ah, mi ka, valla. A ke pas... uh, Emine, He. Urdhno. Ngam, ty të një shqiptari, emrin Emine. Emine. Dej mos e Ibrahim Tatlisi e ka knu Emine, Emine. Emine. Qysh një ditë ti kur e keni këtë kangë? Pff, Normal, valla, krejt normal. Seriozisht. Po, tybe. A të rrit ke pak uh, iftibari? A, kur- po, pak, po, Normale, a ke pa që pe di. Po, pak, po. Më do kë pak Po si... de, kishe po në mo. Po. E kësat ku tani isha të kongë në përdas, ma që hësh mi njerë me këcy kishe, dhe hone jam e minja. Po, mi jo tregue, mi jo Po. tregu, unë jam A e di Emine. kongën Emine, Emine? Emine, Emine, aman Emine, Emine, aman Emine. Aman Emine. Edhe një shqiptari pe knon do këtë. Oh, Po, atë as ka dole Eminja, Jo. jo vaj në qarshi, Po. kur e po dashnorin, ja bajke me si. Jena plak çfarë syni që Jo valla s'ke, jo va farë syni, po që rro. Çfarë valla mirë. e ke. Emine, çfarë mesazhi pju jep gjithë nanave, gjithë vjerave? Mirë, jeta është e shkurt, duhet me kalu mirë, me të mirë, e mira e bje të mira, në keqja e bje vetëm të keqe. Qikën e kitë martume? Po, E, me shqiptar. me shqiptar, Raporti yt me dhanën. shumë i mirë. Djalë ma i mirë nuk ka. Ka hitë e ke marrë të Kosovës e ka Po, marrë? Kosovës, komunës Lipjanit, Hmm. djalë ma i mirë nuk ka, dukato. E du si qikën si jeton. E vjera vet, apo ka thënë qika për vjerën e vet që pi lyp? Mirë, mirë. A e keni marrë vjerën Po, atje? e kanë marrë, po, jo. Kur ta ki djalin e mirë, normal që edhe... E merr nanën, normal e merr në nanën, ai e- paqare. Po, jo, shumë mirë. Shumë mirë, shumë mirë. Bravo. Se kunatën ku e kam ajo iki, A kunata jote ke? Po, a? Po shallaj me kunat po hani akullore. o, shumë e mirë, o. Kunata e mira, po ku Ah. ka më kunat? Mi mos e ke edhe motër edhe kunat. Qika tezës. E, ba. Ma morotë shkri akullore ja Po, që po, qja ma, po, one. mo shkri ty, Ani, be. ani, haj, haj, veç dhe sa ta bajnë edhe një pyetje. Po, hajtë s'të dhe. Emine, Po. a i ke shti turshit? Jo, valla. Pak, një veç një trosës nuk i Qysh përdorë. jo vëlla pak, pa i ke shti, as i ke shti? Po, një farasi, po nuk i Një përdorë. shik. Po, një to. Po, Çka po. ke shti? Speca, si që krejt shqiptarët. Veç speca? Po, speca. Oh, e Patligjana, kunata, pse s'te ke kunata? patligjana. Pse s'te ke kun, a jeton kunata në Kosovë? Po, kjo në Kosovë, Kesh Prishtinë. triga, pse s'e ke kjo? Pse s'te ke ti çka emrin kunata? Zara. O Zar, oj Zar dash fare. Pse si thëshe, o oj Zar, Shtirmi edhe mu torshi. Iki ajo, iki. Iki, iki, se s'po të pi burrit vet. Jo, valla, ish burri se nalë, po vetë. Vetë, vetë. Ajo ju ka gah tezeve, dajve, po, po, shejtane. Po. Jo, jo, shumë mirë. Faleminderit shumë ty t'rujt Zoti. E ishalla more Zot jeton qështu e mirë. Ishalla, ishalla dhe juve faleminderit. Që janë se të shkria Voton, votoni Albin Kurtin. Shik, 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 po. votoni Albin Kurtin me po. zgjedhja. Po. Unë e them votoni Përparimin, jo Ramën po Përparim Gashin. Albin Kurti, Albin Kurti ai mençëm, edhe pik. Për i men, ku pe di moj ti me politikë s'mi njërësh? Jo, mirë në edhe këqyri edhe si Albin Kurti s'ka politikan. Rugova u konë. Jo, për Rugovën e dina. Tash ky. Seriozisht? Po, qashtu. Shka menon që kanë me bon këto zgjedhje komunale? E, Albin Kurti, bunari, a di sho bunari ferë. Po, po. Ai duhet ka dal dale me ardhë atje nalt. Këta e kanë qu n'bunare, kanë qu Kosovën atje ferë. Tash ky po duhet ka dal dale me qitë atje nalt. Kosovën. Shyre, moj sa mirë pe di shejtanja. E di, e di shumë mirë, e di une. E di Albin Kurti edhe pik. Albin Kurti edhe kish familjarisht jeni me Albinin a veç ti? Une, kunati, kunata, krejt gati jemi. Burri, ai... Her ha, her sa. Ani, pra shumë faleminderit. Ta zemrën t'rujt Zoti, e ti me Albinin ki me votu qashtu? Po, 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 Albini i pari edhe pik. Po Albini më i son për komunë, cilën komunë o kryetar Albini ty Benediq? Krejt jepni partisë tatina. Ah, partisë tatina! Po. E ti ka ki me votu për asamble, për kryetar komune? Valla nuk e di kush a, nuk i kom asive Po qysh për Albinin ki me votu e s'pe din? Jo, jo. Albini s'on zgjedhje, që zgjedhje, jo, po, janë të po. komunës. Kur të vinë ato qerat krejt Albinit. Jo, ato tjerat inshallah vinë me hajr. O, që që dhe të rredhi akullorja. E jo të dashur miq rrini me neve se akullorja shkoj edhe gjithë pa afron. Haja, haja akullorën, di. E jo, rrini me neve se gjanat e mira i sjellin veç na.